U bën sërish bashk këtë herë në një takim që ju kushtua 30 vjetori të krijimit të Fakultetit Ekonomik. Pedagog, ish-dekan dhe student ndër vite, dan emocionet mes tyre të këtij rrugtimi që ka patur në fushën e dijes ky fakultet, për të cilit kanë dalë emra të njohur që japin kontributin e tyre brenda jashtë Shqipërisë. Për shumë prej tyre sot kanë ndjenjë krenarie që lidhet me dijet e përftuara dhe kontributin që japin tashmë si profesionist. Në fakt, një fakultet i cili 30 vite më përpara filloi si një departament i vetëm, si departamenti administrim biznesit, dhe sot është rritur shumë dhe ne kemi me çfarë të krenohemi. Filluam me një program studimi, sot ofrojmë 12 programe studimi, duke finalizuar tashmë programin e 12 që është doktoratura në ekonomi dhe turizëm të qëndrueshëm, që mbyll ciklin e tretë të studimeve dhe plotëson fakultetin ekonomik me të tre ciklet e saj. Krenohemi gjithashtu me pjesëmarrje në projekte, me pjesëmarrje në aktivitete ndërkombëtare, me bashkëpunimet suksesshme që kemi me universitete kudo në botë. Krenohemi me ju, ish studentët e fakultetit ekonomik. Aktualisht janë rreth 6.000 student të diplomuar në vite në fakultetin ekonomik. Ju jeni produkti jonë më i mirë, ju jeni krenaria këtij fakulteti. Nuk ka qenë një punë lehtë ajo e realizuar ndër vite në këtë institucion arsimor për të krijuar themele të forta në sfidat që ka dia. Dishroj me gjithë shpirt që Fakulteti Ekonomik me tamën ka kënë një nër fakultetet më të mira. Jure gjithë mira, tamën i këtë në erë se nuk ka gja vogël me e majtë. Ani në mirë të fakultetit. Madhja jonë të ashti punon në besoje gjithë stafit të mërkullushën të fakultetit ekonomik se qa do të bëjmë në 5 vitet e arshme. Për shumë në kena në dorë, në po punojmë për një program master shkencor në marketingun inovativ. Pra kjo do t'jetë sfida jonë e arshme. Si do t'lidhemi ne pikrisht me komunitetin, me ambjentet e aty ku zhvillohen sfidat e biznesit, si do ta orientojmë kërkimin ton shkencor pikrisht në shërbim të zhvillimeve ekonomike, të turizmit që a ba prioritet kombëtar. Dua vetëm t'ju përgëzoj që tashmë Universiteti i Shkodrës krenohet me Fakultetin Ekonomik, që ka tashmë edhe një cikël të tretë studimi, siç është doktoratura ndërkombëtare, më së merituar. Jam vërtet e surprizuar dhe mahnitur që ka një staf pedagogjik, jo vetëm tepër profesionist sa të tregojnë gradat shkencore që keni, po kryesorja që e doni këtë fakultet si të ishte një bebe që tashmë është 30 vjeçë, por 30 vjeçi është në kapacitetin maksimal të punës ti, prandaj ju uroj veç se suksese dhe në çdo gur kilometrik të takohemi për arritje akoma më të mëdha. Ky aktivitet përmbylli organizimet në kuadër të 30 vjetorit të krijimit të Fakultetit Ekonomik në Shkodër.